një kova. Shërbimet e policisë rrugore, në drejtërinë vendore të policisë Dibër, janë të angazhuara maksimalisht në bashkëpunim me patrullën e përgjithshme dhe shqiponjat për të monitoruar qarkullimin e mjeteve në të gjithë territorin e qarkut Dibër. Akset rrugore Peshkopi, Gulqiz, Burrel, Shkopet janë të kalueshme. Vende duhet përdorimi i pajisjeve antirrëshqitëse. Kurse segmentet rrugore në zonat rurale po punohet nga firmat kontraktore për zhbllokimin plotësisht të tyre. Gjatë javës që lan pas janë ndëshkuar 250.000 drejtues automjetësh për shkelje të ndryshme të rregullat të qarkullimit rrugor. Si dhe janë ndëshkuar 37 persona për mos përdorim të barrierës mbrojtëse sipas akteve normative për masat anti-Covid. Si dhe janë pezulluar 6 leje drejtimi për shkelje si përdorimi pijes alkolike gjatë drejtimit mjetit, si dhe mos pozicionim i mjetit në karajat. Si dhe janë vendosur 37 masa administrative për mos pajisit drejtuzit mjetit me pajisje antirëshqitse gjatë qarkullimit me mjet. Është punuar për sensibilizimin e përdoruesve të rrugës, si në rrugët nacionale dhe atë rurale, që të kufizohen për këtë periudhë sa më shumë lëvizit e pa nevojshme, si dhe të përdorin goma dimri dhe pajisje antirëshqitse me vete, pasi në rast të kundërt nuk do lejohet qarkullimi i tyre. I bëjmë thirrje drejtuesve të mjeteve që të respektojnë normat e sjelljes me qëllim për të rritur sigurinë rrugore dhe të parandalimin e aksidenteve rrugore. Falë masave të marra në bashkëpunim me patrullën e përgjithshme, shqiponjat dhe firmat kontraktuese, është bërë mundur parandalimi aksidenteve rrugore, dhe gjatë këti muaj nuk është evidentuar asnjë aksident rrugor. Po punohet në vazhdimësi për monitorimin e gjitha segmente rrugore me shërbimin e policisë, falë bashkëpunimit me endin pranarët rrugëve dhe me firmat kontraktore, është bërë mundur mbulimi i gjitha akseve me shërbimet policisë rrugore. Vazhdimësi po monitorohet shërbimet dhe po sensibilizohen drejtuesit e mjetëve për përdorimin e pajisjeve antirrëshqitëse me qëllim parandalimin e aksidenteve rrugore. Mos në lata që janë të regu të mos, edhe në rrit. Të ka unë miro. Kike, sigur ojo. Kike. Në rrugë, dhe qarë gjithë në rrugë? Rrugë? Se nuk i përdojnë i maskët? Pa së përdojnë i maskët, unë i... Thank you.
Ai, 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 ai